Koncesioni për ndërtimin e dy heceve mbilumin e Urakës në Selit të Mirëditës kanë ngritur në protest banorët e zonës. Ata kundërshtojnë vendimin e këtyre projekteve që dëmtojnë natyrën dhe gjithë ekosistemin e kësaj zone. Sipas banorëve, vendimet për ndërtimin e heceve janë marrë dhe nënshkruar në mungesë dhe transparencë të plotë me komunitetin vendas, ndaj janë të vendosur në rezistencën e tyre për të penguar zbatimin e këtyre projekteve. Se qeveritari ka në menje vetëm bllokimin edhe PPP-t, koncesionet, populli do marrë vetëm drejtorin. Tata di, nuk ka burr nane që na del nga ky vend. Ky lumi që e ka falun Zoti edhe natyra, është i këtij komuniteti, në qytet pengjes shtetit suni bona. Këto nuk do të lejojmë që të bëhet asnjë lloj punimi këtu, dhe nuk do të lejohet edhe s'ka për të lejuar deri në pikën e fundit, do të bëjmë gjithë shkafen dhe do të bëjmë gjithë çka është e mundur deri në bllokim total. Projekti jo transparent nuk është marrë fare mendimi banorëve. Duhet ta dinë që Selita dhe Kordneshi është i banorëve dhe nuk është i atyre. Lumi është ai që na ka mbet, është arterja kryesore. Është arterja gjaku që furnizon trupin e njerëzit, një gjë furnizon edhe lumi jon. Ish-kryetari i komunës Selit Viktor Gjikulaj thotë se në këtë zonë janë dhe 5 monumente kulture, ndërkohë ndërtimi i heceve do të dëmtojë rën turizmin. Ata s'na pyesin, s'na përpillin, prandaj ne kemi vendosur që do të bëjmë një pedacion në vendim marsve dhe çeshen do ta kalojmë gjukat. Për gjatë lumit të Urakës janë disa kanione. Komuniteti kësaj zone ka nënshkruar edhe një peticion, i cili do t'ju dërgohet instancave ku kërkohet anullimi këtyre koncesioneve.